janë mbyllur 7 ndeshje të kategorisë së parë të vlefshme për javën e parë në kampionat. Në grupin B, Lushnja ka triumfuar me përmbysjen ndaj Besës me rezultatin 2-1. Flamurtari dhe Turbina kanë mbyllur në paqe, teksa ndesha mes tyre është mbyllur në barazim pa gola, ndërsa Ignatia mundi pas Elbasanin, duke nisur me këmbën e mbar kampionatin. Ky 90 minuta që luajt në qytetin e Çerrikut dhe foli për të besuar të Gugash Maganit, të cilët e gjetën plot 3 herë rrugën e rjetës. Ka qenë një përballje rivalizuar dhe me shumë karton të verdh dhe një të kuq, por në fundin e pjesës së parë e vendosën ndeshjen golat e Ibrahimit, si dhe rjetat e Maganit dhe Kashniqit në të dytë. Ndërsa Verdhe Blu treguan edhe një herë se do të kenë shumë punë këtë sezon për të mos qëndruar më në rrugën e ekipeve që luftojnë për mbijetesë. Ne bëmë ndeshjen tonë. Ndoshta rezultati 3-0 do thotë sikur ato na kanë dominuar, po s'ka qenë ashtu. Çunat kanë dalë më të mirë në fushë, unë i falenderoj për atë që dhanë fushën e Lorës, u treguam luftëtarë vërtet. E çuam ndeshjen ashtu se kishim përgatitur, ashtu e luajtëm. Cilësitetet e një ekipi që ka hyrë me pretendime dhe episodet luajtën në favor të ekipit të Rrogozhinës. Në pjesë e parë shumë e dobët e Jonia edhe për shkak të mobilizimit të ekipit kundërshtar. Ndërsa pjesa e dytë mendoj që ka qenë komplet e Jonë. Në gjithë ato ndeshjet e para janë pranueshme këto lloje paraqitësh. Gjithsesi mendoj që fillimi i marrë është diçka pozitive për ne. Në poshëm një kundërshtar në fushë asnjëse, po ishim jashtë fushës tonë. Kështu që normalisht është një augur i mirë për të ardhmen. Gjithsesi na merr shumë punë për të bërë deri në fund kampionati sepse gara është e ashpër dhe shumë e fortë. Të shtunën Elbasani do të luajë në Berat me Tomorin dhe Turbina e Çerrikut do të jetë pushim. Me këtë humbje Elbasani renditet në vendin e fundit në grup, ku pas ndeshjes së parë nuk ka asnjë pikë.